I ka hi ujt. Vetëvendosjes. Për funi. He he. E kanë marrë vesh edhe mërgimtarët që ka rrejt. Pjesa dërmuse po më shkun basinor, s'ka mo votë. Dora më thoftë ke njoni, njoni, njoni. Si ja kum qitë votën, pa rrajt, ke bre, pas ka rrajt, po që ta shpejti në baca. Pa se kena ditë për basinor, po rrajt, rrajt, për bac. Po nuk e zërë për bac me rrajt, që tash m'ja një dejnë sa bat rrajt, a me mbesu tash ha? Rrajt. Bile njoni ka pas ofendu shumë, a din, e prom, më thirrje, kështë gjithë numrin në telefon, në WhatsApp më thirrje. Bacinor kërkoj falje, tha se, të kum rënu, e mranë men, besa më ka pas qarë. Kërkoj falje 1 milion herë se vallohi, çka ke thonë, qashtu i shkon, thash, hajtë bre bac, po të fali, po, ma mirë që të ka ranë men, vënë se kur. Po mos e votë më atë më, tha, ja, dora më thotë, unë me këtë kabile, tha, kur më votë s'ka. Muji i Ramazanit, Zoti është i madh, isholla ja the qafën, edhe dënë mi ja thy, se nuk ka ma gjyna se mi shkel gjakun e atyne dëshmorëve që kanë shku për ato, nuk ka ma taksirat, nuk ka ma gjyna, e ishalla qafen ja u thejnë, gjaku i tyne i vraft. Basinor shpesher po thot ti shakon e a din pe i zemës plas, a din ti shakon pozite mi kap, mi shti me i tredh, po apet s'moj mu përzim politik se do të me koj fllisht. Edhe s'moni baj. Pasha Zotën nuk moni baj. Unë në kuvend me dalë me mrajt në foltore e me dalë me mi zgugullu syt se qyrat në tavan ja qes kush dhe qoftaj. Së në baj. Hi së në baj. Tani me manal mikrofonin të li pa pshërravice, të li farë, ty me së në baj. E kopi zhak, e shkil ma e qes për jashtë. Qashtu jo më s'muj. Kështu që ma mirë heq. Kallaja bre vëlla me dal kryeministër, jelek antiplum, pantoll antiplum, tlina antiplum, gaqica antiplum, majic antiplum, 30 roje mas bëthë roje që rujnë, me asta far sanokat, e 30 gjipat blendum, e kallaja me dal ashtu. Pe kujt po ruash bac? Pse po del ashtu? Unë s'kam nevoj as antiplum, as kur gjo, unë dal qështu. Normal. Ty be Hashimi, Hashimi kur s'ka vesh antiplum? Vallo, ja s'ka pas, dy roje ka pas. Hajt, sa për siguri, jo 30. Pe ku po ruash ti? Se rran, e din që rran, shpion, edhe normal që ruat. Ju përshëndes pej Suedis, se kjo është atdheu im i dytë. Une nuk jam buk për mys që shumë shqiptar që janë ardhë ty, kur janë ardhë 92-ën, bashkë me mu në autobus, me ke për kanë hongër bukën, pasha Zotit, këty tash e heqen morrat, e u qirun, e i manë shteti, edhe flasin keq për shtet, e bau shtella, e sociola që si veç faqja zez, edhe pasha Zotin kur i në zhdryp, në Suedi, nuk keni ran, tushi s'ka di çka është, ai tushi që i lohet, e që që në telefon, hallo, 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 shqiptarët, tash bishtin për pjetë, tash bini, bini, baba, bini, nona, bini, bini. E seriozisht për thëmë, ka herë, po më dhimet vetë vetja, s'kam me kanë rri, vëlla. Pasha Zotin, s'ki me kanë rri. Krejt janë të në të rëllëm, me hi, me diskutim, duhet, me i ra, së në dorën budallën, kështu heq. Gati me kërkon sëri, besa. Veç kur vin Kosovë, atje i kam dhe eranët mi, kështu që këtu heq me kërkon, heq. Dal vetë është e tita. Edhe me familje tem, normal. Hapni sytë. Stacioni i funit i trenit është qitash, në qito zgjedhje. Tri për zgjedhje për një vit. Ky veç zgjedhje në detyrë kryeministër që shty e shtyn ky edhe 10 vjet milion, 20. Se ka gajle ky atë punë. Po jo mos e leni, mos e votoni mo. Mos e votoni basit. Se pasha Zotën, nuk ka Kosovë me ta. Le që nërë ju kum kallzu dhe p'ju kallzoj apet, ky ka dur të përlime, ka nënshkru se janë vrrrr. Qysh ja ka folë Manasirin, ka folë edhe shumë sene tjera, e zajednica sene, tash nuk jam ma zuza me hi, me i zbatu. Ky këqyr me ik, ky këqyr me nejtë qeverinë detyrë qështu, me veç vetë, më sjell, me rrejt, këtë, edhe me i morë dhe pare, dhe si të sheh që s'ju afrohet, trët kulari, me ik. Këtyre politikën suedeze do të më kojë shkollum mi kuptu, se këta janë shkollum. Politikën e Kosovës, peh, jo, pa të në gjëmë, pa ata s'janë politikan. Absolut lidhje me politikë s'kanë, jo e keni pa çfarë deputet s'kanë. Katastrofë, analfabeta, s'din, shkrim lexim. Atë politikë, ato budallën, me vetë budallën, o budallë, çka janë qita, ata janë hajna, budallë, rrenca, budalla, le mo njeri normal. Unë s'po flas politik, po kritik. Shkrujti edhe njoni tha, Bacenur tha ke thos që jam banor i Drenosit, kur ke Ramizin ato zgjedhje sene, tha pse thash, po hala s'jam marrë dhe bas në Kosovë. Si të vi, thash, fles shpërngulje, kam i marrë në Drenas, publikisht kam me dalë me jau kallzu, edhe kam me shku drejt banori Skenderajt me bo. E kam dho fjalën edhe kam i majt, thash, ja, më në qeverisë mora më Zadrovci, kur? Çka të flas e maj, nuk i bi pishman. PDK-ja, që 25 vjet kum bo për ta, që s'ka kum bo? Edhe im rrezikua tana, që dënë, Nur qe ku jam. Më thrasin. Që dojnë vota qe ku jam. Që s'dojnë, rri. Veç i këqyri. Veç tani mos thoni, ja, ku ku, ja, s'mojtë me, me hip ma shumë, s'mojtë me hip ma pak. Zgjedi pasë, njerëz të fort, njerëz të fort ju duhen, jo njerëz për të vërta, tërta, mërta, hina ti, tërta, me, me, me ka i qenë biga, s'ju vynë ata. Çfarë politike, për hiq më to, po. Po e vallohej, magari e madhe është më marrë me ta veç. Njëri e ke po prej zemrës, flas po flet edhe gjynah bre prej atij populli. E mu vjen gjynah, të se kur s'mujti me po dritë, as dill, hajt e fitum këtë pavarësi e këtë liri e nashta e gëzojnë e kërkun heq, hajt e heqëm shkon e përzënëm, të betë e tyne tash aty. Ja, ja, ja. Është me të vërtetë Kosova është në krizë jashtëzakonisht të madhe. Që 5 vjet sanksione, prishë marrëdhënie me Amerikë, krejt, a di sa pare që në hup, a di çka ka hup Kosova. 20 e kusur vjet u kthy mrapa që 5 vjet Kosova. Kush nuk e din, hin lexoni baci. Edhe kush e ka kthy Lëvizja Vetëvendosje në kry me Kurtoviqin që është organizatë terroriste.